Pse kur ishim me Covid na thoshin rinin diell? Covidi. Dhe pse pritej që të vi pranvera dhe do zhduket bashkë me dimrin? Sepse ne ishim mësuar praktikisht gjatë asaj periudhe kohore ose historikisht ne ishim mësuar që viruset e traktit respirator kanë një tendencë ullje gjatë kohës së beharit. Gjë që Covidi na i ka hedhur poshtë praktikisht. Në momentin që ne flasim, ne kemi akoma Covid dhe madje në ditët e fundit kemi sërisht raste të shtuara të Covidit. Thjesht tani nuk po pyesim më çfarë shtami është. Eksaktësisht është kjo. Ku ka rritur mutacioni, jo vetëm gjithë ekspertët po, me këtë Covid. Po, qëndron e gjitha kjo që do të thoni, por jo vetëm aq, ajo që është pozitive është fakti që nuk na çon drejt një lloj nuk ka vdekshmërinë që ka pasur kohë përpara. Pra, këto shtame që ne Kjana kemi në këto momente nuk kanë vdekshmërinë e dikurshme. Fandi. Po. Shumë njerëz me temperaturë të lartë, disa thonë është Covid, disa thonë jo, po nuk është Covid. Ja. Tani me që dirsi demi dhe shkojmë kondicionerit dhe përqafojmë, fillojmë dhe themi e kemi nga kjo, realisht? Atëherë çfarë ndodh? Ti kur ke një formë virale, dirsin dhe të ulet imunitetin nga viruset. Në qoftë se ti shkon përballë kondicionerit, është shumë kollaj që të marrësh një ftofi nga ulja e temperaturës ose nga kondicioneri që mund të jetë i papastër. Nuk është në kulturën tonë, ne kemi kulturë të pastrojmë makinën, po jo të kujdesemi për veten. Kështu që punë e parë që duhet bërë kush ka kondicioner në shtëpi të paktën, duhet ta pastrojë dy herë në vit filtrin e kondicionerit, sepse aty rrin shumica baktereve dhe ne marrim atë nëpërmjet frymarrjes. Përveç Covidit, është përveç Covidit, ulet efikasitetin e sojës. Kryesorja, sepse nëse shkon i bën një mbjellje, çfarë ka atje tek kondicioneri gjen lloj e lloj bakteresh. Dhe kjo është një nga gjërat kryesore që pse duhet pastruar filtrat e kondicionerit. Përveç kësaj, nuk është vetëm Covidi, po është influenca A, është influenca B që vazhdojnë të jenë prezente dhe janë më shumë patogjene se sa Covidi. Covidi kalon në një mënyrë të lehtë. Ne jemi gëzuar kur dikush ka Covid dhe bëhemi më të prekupuar kur dikush ka influencën A ose influencën B sepse kemi pneumoni virale masive. Çfarë ka ndodhur që çfarë ka ndodhur që këto viroza, këto lloj virusesh po mbijetojnë temperatura kaq të larta? Çfarë ka ndodhur? Është mutacioni. Virusi do të mbijetojë dhe atëherë muton për të mbijetuar, për të mos vdekur, se cili është ajo teoria e mbijetesës. Unë mundojmë të ndryshoj të vetja ime për të përshtatur ambientit të ri ose mënyrës së re për të mbijetuar. Kjo është çfarë ndodh me viruset. Ne çfarë duhet të bëjmë ne? Ajo që është kryesorja është një ushqim i mirë i shëndetshëm, sidomos në periudhën e verës, siç tha kolegu, që duhet ta më shumë lëngje dhe fruta dhe absolutisht jo pije alkolike të forta. Nëse ti në periudhën e verës shkon edhe pi një gotë verë, vera ka shumë kalori, ka dhe alkol më shumë dhe arrin që të rriset si temperaturën në ty të brendshme, njëkohësisht nëse ti han një sasi të madhe mish ose han rënd, në drek ajo është vështirë për të tretur dhe njëkohësisht të dëmton ty, të jep edhe gastroenteritet, është më kollaj të marrësh një gastroenteritet nga mishi i pjekur që ka shkuar miza, se sa në një salat apo një diçka e lehtë, një supë që ti e ke bërë vetë, sepse aty merr dhe elektrolite. Tjetër gjë është se ndryshe gatuani në shtëpi, hani në shtëpi fruta, perime, lëngje, pini dhall. Dhalla është shumë e mirë, shumë që e kemi. Shumë e mirë sepse ka elektrolit ose ajër. Mos pini të gazuara, po pini dhall. Po. Shqyrë që e keni. Paktën, por jo fast foodet, sepse fast foodet kërkojnë akoma më shumë ujë. Dhe njëkohësisht është ajo kriprat minerale. Kriprat minerale mund t'i marrësh ose nëpërmjet trisolit ose nëpërmjet ne kemi bozën në Shqipëri që është shumë e mirë, por të paktën duhet të jetë ruajtur në frigorifer, bërë mirë, se ndryshe dhe boza të elmon. Zolli i ushqimit mund t'i japë elmi ushqimesh. Tjetër gjë Juli ka rëndësi ka veshja. Veshja në verë kur është temperaturë shumë e nxehtë duhen eliminuar rrobat e errta. Duhet veshur gjithnjë me tesha të bardha që ta reflektojnë. Për shembull, ti sot je veshur me të kuqe, që e thith akoma më shumë nxehtësinë, nëse ti del jashtë. Po kur vesh në shtëpi vazhdon apo do ndryshon? Ja, ja. Kështu që është gjithnjë me rroba të hapura sepse në rrobat e errta kanë aftësi që ta thithin më shumë temperaturën dhe jo ta reflektojnë atë. Për sa i përket sëmundjeve pastaj, sëmundjet vijnë sidomos tek fëmijët që ndodhin viroza, sepse fëmijët prekin me çdo gjë. Majtas, djathtas, i vënë duart këdo dhe kanë zakon që i vënë duart në gojë. Dhe ata kanë më kollaj dhe më të lehtë të fillojnë të vjellat, të fillojnë temperaturat, të fillojnë barku, ose këto sëmundjet gastrointestinale, sidomos kur janë me pushimit. Takon fëmijën tjetër, ai ka dorën pisë, kështu që merren më kollaj. Pra, sipari higjien, hidratim, ushqim, mundësisht bio dhe gatim shtëpiak,
dhe sa më shumë lëngje, po lëngje të shëndetshme. Dhe jo ushqimet të rënda që janë vështirë për të tretur, sepse ulin imunitetin, sepse trupi shpenzon shumë energji. Stomaku, po të tretur një kilo mish kërkon më shumë ujë, atëherë ti uji nuk e merr se u mbet një pjesë të mirë, u mbet nëpërmjet. Doktor, stroni, në këtë rast, se që më the diçka kur folëm mbrëm, për ca mishkonja që se që po përhapin, unë nuk di ti se më ato emra dhe çfarë ishte, po mund të na thuajnë çik në mënyrë kuptueshme. Po, që të kuptueshme, patjetër. Vera praktikisht sjell edhe situata të tjera dhe cili do të kishte qenë kujdesi për gjatë verës. Ne dim që jemi në një ndër vendet të cilat kemi edhe mushkonja me sasi. Po mes tyre është edhe mushkonja tigër, që se cili prej nesh e ka parë të paktën një herë në jetë. Dhe ajo që unë diskutova dje me ju është çfarë po bëhet në Francë në këto momente. Franca është një vend i cili do presi lojrat olimpike nga data 24 e mbrapa dhe ardhja e shumë personave nga shtetet të ndryshme të botës sill edhe mundësin e disa lloj infeksionesh virale përgjithsisht, të cilat mund të jenë problematike. Dhe në Francë, në fakt, Louis Pasteur Institut, që është një ndër laboratoret e referencës në veçanërisht në Europën perëndimore, ka të reguar që nga data 1 janar deri në 19 janar, deri në 19 prill, ka një rritje deri në 13 fish të efeve dengue, që vinë si pasoj e një arbovirusi, pra një virus i cili shkakton të lloj smundje. Që vinë nga pickimi i mushkonjës? Që vinë nga pickimi i mushkonjës, por nuk është i vetëm. Çfarë simptoma kanë për ta patur parasysh? Zakonisht këto shkojnë drejt problematikave të encefaliteve, ose të problemeve të pjesës prekjes së sistemit nervor qendror. Dhe rrjedhimisht mund të japi probleme të këtij sistemi. Pse diskutova këtë dje është sepse ashtu sikur se Franca po rrit gatishmërinë dhe vigjilencën, ndoshta është momenti që dhe ne, duke ditur që gjatë periudhës së beharit kemi shumë turist nga vende të ndryshme, vend që ne kemi këtë lloj mushkonje, rrjedhimisht mundet të kemi dhe transmetim të këtyre. Kjo është më tepër për të rritur vigjilencën mjekët në të gjitha rrethet, veçanërisht në pjesën e jugut, që të mund të kapin problematika të tilla në kohën e dur, sepse këto lloj virusesh, pra janë 5 viruse të ndryshme, duke futur këtu efet e Nilit perëndimor apo Zika e famshme që ka qenë në Brazil, por që praktikisht tashmë po shikohet edhe në disa vendet të Europës, siç e thash në Francë, pra, dhe rrjedhimisht janë elementet të cilët duhet të rrisin vigjilencën. Po edhe një disinfektim për mushkonjat nuk do ishte keq. Dhe thuhet që në momentin që kapet rasti i parë detyrimisht do duhet që brenda 21 ditëve duhet të ketë disinfektim. Në atë vend që ka ndodhur kjo dhe sepse përhapet në Shqipëri. Absolutisht po. Pra nga një person mund të transmetohet në persona të tjerë, sikur se thash, vetëm në Francë ishin 1697 raste vetëm nga janari në prill, që do të thotë 13 fish më shumë se sa vitin i kaluar. Kështu që do duhet të jemi të kujdesshëm edhe në të drejtim. Mirë vapa, por edhe mushkonjat nuk na lënë në rahat, duhet ta themi. Faleminderit doktor. Ishte kënaqësi që kisha në studio Adrian Fandi, mjeku nga Londra. Faleminderit, kënaqësi që të pata në lidhje drejt për drejtit në sotme. Ju shoh Top Toku për sot dhe bashkë takohemi të hënën. Fundjavë të këndshme dhe me sa më shumë freski.